Pas sensibilizimit të bërë nga Channel One, mbi gjendjen e vështirë ekonomike të familjes Rina, vazhdojnë ndihmat nga individë të ndryshëm, brenda dhe jashtë kufijve. Ramazan Myftari është babai i 8 fëmijëve dhe i iniciuar nga vajza e tij, e cila punon si mësuese, i ka dhuruar familjes Rina një sasi ushqimore, pasi vajza e tij ka shprehur dëshirën që me rrogun e saj mujore të ndihmojë me ushqime familjen me 6 anëtar. Sebepi më tepër është bo goca ime që ka filluar mësuese në Shupenc. Edhe më lutëm sa babi sa që një rrëftim në të shimë për këto njërës. Me që u bose bepa jo dhe unë sa është një rrëftë tonën, që është asë se patëm, letani me më këte familje dhe. Edhe emigrant nga Anglia ka ndërguar shuma financiare për të rikthyer buzëqeshjen 4 fëmijëve të kse familje dhe për të dhënë mundësin që të festojnë festat e fund vitit. Ndërko që rjedha e kse familje ndryshoj, falë sensibilizimit mediatik, ne bashkojemi me qytetari Myftari, i cili u shpre. Viti 2013. Në bulqizën e Florinit të recitohet poema e mirimit, është krimë.